Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë publikon në rritet sociale raportin mbi situatën e motit të keqë që ka përfshirë Shqipërinë. Intensiteti i lartë i reshjeve të dëborës ka krijuar vështirësi në disa prej aksesëve rrugore. Në rrugën e Arbrit, sipas raportit qeveritar, po punojnë 5 bor pastruese. Në pjesën e bypassit të Murrizit, ku her pas here krijohet vështirësi, rekomandohet përdorimi i nxjerrëve. Në rrugën e Kombit, pavarësisht të reshjeve të dëborës, vijnë qarkullimi i automjeteve. Qarkullimi kryhet me vështirësi dhe me kujdes, veçanërisht në segmentin Fjers-Qafshllak, pasi era e fortë përhap dëborën nga bankina në rrugë. Sa i përket furnizimit me energji elektrike, prioritet mbeten objektet e rëndësisë veçantë. 37 fidera janë jashtë pune, por më shumë defekte kanë në rajonin e Burrelit, Shkodrës dhe Kuksit, ku stakimi i energjisë ka ardhur si pasojë e këputjes së përcjellësave, thyerjes së izolatorëve apo dëmtimit të kabllove. Situata e furnizimit me ujë paraqitet normale dhe pa problematika. Po ashtu nuk ka problematika në portet e Durrësit dhe Vlorës dhe as në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës apo aeroportin e Kuksit.